Misioni Diplomatik për Paqe dhe Prosperitet, një organizat ndërkombëtare lobuese e regjistruar në OKB, SHBA dhe NATO, ka vlerësuar me disa tituj kryegjyshin botror të bektashizmit, Haxhi Dede Baba Edmond Brahimaj. Pjesë e kësaj ceremonie ishte dhe Këshilli Universal i Paqes, i përfaqësuar nga kryepeshkopi Gjokano Kolica, zëvendëskryetaret e këtij këshilli dhe kancelari i Afrikës për UPC, Moran El Mansoub. Ata nderuan Haxhi Dede Baba Edmond Brahimaj me titullin Çmimi i lartë i ekselencës njerëzore, shoqëruar me medaljen Njeriu i artë, si dhe me titullin Ambasador i Paqes Universale. Guvernatori i Misionit Diplomatik për Paqe e Prosperitet, Dr. Shefki Hysaj, tha se titujt janë një merite Dede Baba Edmond Brahimaj për kontributin e tij në shërbim të paqes. Është nder i veçantë sot që institucionet tona nderojnë një personalitet të veçantë, liderin botror të bektashizmit, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, një nga personalitetet që e kanë për zemër jo vetëm shqiptarët, po kudo në botë, veçanërisht strukturat që punojnë për paqe dhe prosperitet. Haxhi Dede Baba Edmond Brahimaj falenderoi të pranishmit për vlerësimin dhe çmimet, i konsideroi si një obligim për të punuar për ta. Vlerësojmë punën dhe e të gjithë kudo që punon për paqen, dhe kjo është një vlerësim i madh për mua. Ju falenderoj. Qofshi dritë, Zoti na bekoft gjithë. Mesazhi im është për njeriu, duhet merret me veten. Asnjë s'ka fuqi ta rregulloj botën, po gjithë bashkë edhe mund ta bëjmë më të bukur, më të lumtur siç na ka lënë ai. Ai gjithashtu u shpreh se në këto ditë të vështira, lutjet duhet të shkojnë që lufta në Ukrainë të mbarojë sa më shpejt.